keni farë? Specialitet, ja? Specialitet, po. Okay. Ai, zote, si jam pësyrë, me lajë në hesë, asë kësha të gjipë, sa së më pësyrë këtë është. Se mre? Që ta është i po. Hajde tja, tja qërë. Me ujë, me ujë është, me ujë është. Me ujë, dhe pas ka mushke. O, po, me ujë është. Yeah. Para hajë koftë. Para kamerit, nëse shkati, që ka i të po, kalzana? Kështo që... Kamerit. Ja, ku më thonë në internet. Po? Kush do me bëj gjyksa? Në 20 supa, mundet me morë në pak matë mollë me mush me ujë, në 20 herë, kështu për shemë li e bënë. Njo? Njo. Gjyksat i bënë të forë? Li, gjyksat i bënë tëpë. Li. A pe pravam pa zemlende? Jo, në s'kam me bëjë. Kape i herë po, shalohi minuti. Kape, Allah i je. Kape me kopë. Këdo kape? Kanë me kopë. Po, ja, dishta me... A pe kopë toa? Po, dishta me... Po, në s'kam nevojë me rritë gjokset. Ja merë lindes me gjera, po në mojë. Jo, po ashtë problemi që te kam metode interesantë. Ka vëvrejen, gjithja vrejen. Gjithja në mamë. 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 Po e bëjshë asëgëtën e kalta. Linda Morina dhe Milajm Zeka, dy njerës ma transparente dhe ma sinqerë që i një Shqiptaria. Sinqeresht po. Milajm Zeka është ma i drejtë prezidenti, po dhe Linda po. Absolut po. Thuj këta, ja kështu e kove që, ha? Të rejtë, të nësë, qatë këmë me rame. E ke pas kritiku pak Milajm Zekën, pa? Për mira për keqë. A, dhe që shukohë në e farpune... Vesh Milajm Zeka ka thonë, Linda që shka thonë, më ka thonë krejtë. Kusha Gjargj Bushe që shukohë e Amerikës, e kanë gjuë kunër me deskene. Edhe aje së është interesant për këtë... Njerëzit e furtë... Njerëzit e dojnë atë kritikojnë. Jo, njerëzit e furtë i gjujnë. Nga, une kur farë kritikës këm po dishka interesant për to, veç këm thonë që për kashorja. Për kashorja s'kam qekë për e një ijë, veç minja imin, veç kërkan kurshona, po këm tërë. E për tjera, ti këm kalzu atina froshit, atina... Që është rogaqet, të në t'i kosë, ja këmë gjitha, i përqenë sërbis ka punuet. Amo Linda, atë që ma ka thonë Linda publikesht, ma ka thonë gruja ime 100 herë prej. Qa është? E kretja kanë thonë, tonë kanë thonë. Edhe tash për shemull, edhe ma kanë thonë dhe vojzat e mija, babë e mos shoj, prej vitit 3 e kënej s'kum shokur. A ki mos i se Milajmi o shumë gjëtër? E falem deroj shumë.